Po sot para mediave ka folur edhe Shemsedin Dreshaj, si cili është I bindur se Gjykata Supreme do t'ja lejojë kandidimin. Nuk e di ende nëse do tjetë në listën e AK-s për deputet, vetë se infektologu Shemsedin Dreshaj është I bindur se Gjykata Supreme do t'ja lejojë kandidimin. Ne kemi ligjet të tila të cilat nga njëherë nuk janë shumë logjike dhe ndë njëherë nuk na përshtaten, ose nuk na konvenojnë, por si do si tjetë ne jemi bitë e këti vendit dhe ne do t'i respektojmë ligjet. Aktualisht, lënda ime është në Gjykata Supreme, Supremja do të merë vendim dhe vendimin, unë shpresoj që do tjetë në favor timin, përshkak se lënda është e vjetruar, pra ka qenë një aksident rrugor, zingjiror, jo vetëm unë i përfshirë. Dreshaj foli për vaksinën anti-Covid, për çka tha se është vonuar shumë nga qeveria në detyrë. Ne si aliancë në programe kemi që të sigurohet vaksina dhe atë, do të sigurohem nga vendet të bashkësisë evropiane dhe shtetet të bashkuara të Amerikës. Ju them që me ramushin president, I cilë është shumë I afërt me shumicën e vendeve të BE-s dhe I besueshëm të shtetit të bashkuar të Amerikës, do të përdorim influencën e tina që sa më shpejt për juve të asjeli vaksinën. Dreshaj theksoj se alianca do të ketë prioritet mbi prioritet shëndetësinë.